Në projektin e qeverisë shqiptare për 100 fshatrat, është i përfshirë edhe fshati Shtiqen në Kukës. Në fakt është fshati më i madh pothuajse në gjithë territorin e qarkut të Kukësit dhe me kapacitete të qëndrueshme për zhvillimin e agroturizmit. Por deri më sot, asnjë nga projektet e paraqitura nga Bashkia e Kukës, që nuk janë pak por rreth 72 projekte, nuk janë marrë në konsideratë dhe nuk është implementuar asnjëri. Në fakt, projekti 100 fshatrave vijon të mbetet ende një projekt në letër. Sa po e pyet në bion për programin e 100 fshatrave, pjeset të cilit është edhe Shtiqni, ngre supet dhe thot vetëm atë se çfarë është përfolur në media. Kemi një gjuhë, po jemi të pamundshëm shkurt më vete. A ka dikush me pyet se që mund të zhvillohet, që mund të bëhet? Zhvillim nuk ka, se nuk ka që nuk zhvillohet, edhe nuk ka gjohë që nuk bëhet. Po është probleme se nuk janë mundësit. Nebiu ishte kultivuesi dhe prodhuesi më i madh i fidaneve të sherebeles në Kukës e më gjerë, por hoqi dorë nga mungesa e tregut, mungesa e mbështetjes dhe subvencioneve dhe pamundësim për shlyre të kredis, dhe ka vendosur të merret me bim të tjera me më pak kosto. Shërbelja u eliminua për arsijet tregut, që u hoqë tregu i shërbeles. Këm futaro një më barri, këm heqë shërbelen, këm futaro një. Dem tash, dhe më thonë, unë e këm gretë zonën ke drejtoria bujqësis për këtë punë, me i fjallë, po nuk këm pas për kërëja dhe nuk ashtë në këtë skemen e së investion. E në fakt, Nebiu nuk është i vetmi fermer në këtë gjendje. Prag falimentimi është edhe Muhamet Muja, që mbarështron blektori. I zhytur në kredi dhe pa mbështetje, ka arritur deri këtu duke ndërtuar stallën, mjetet e mekanikës bujqësore, por pa mundur ta zhvillojë më tej. Në teori po e dim që është ishte tek 100 fshatrat, po në praktikë jo. Asnjë gjë s'dim. Në fakt kemi një eksperiencë jo të mirë këto vite, ku gjithçka që kemi bën nëpërmjet kredive dhe kredit me vështirësi të mëdha kemi marrë dhe me interesa shumë të larta. Për Muhametin, programi 100 fshatrave mbetet një utopi e pa implementuar. Asësën, vetën lafë, për ne nuk kupim gjatë që zhvillimi bëndë të lafë. Nuk është të zhvillohëm ka buqësia shumë pak. Pse? Sepse nuk ka zhvillim, se nuk ka shtetë i dorë me një mo. 100 fshatrave këtu në kanë zero, kur s'ka orë më në pëjse, a me bua, gjime bua, asësën. Shtiqni, një fshat në gjitur me qytetin e Kukësit, nuk u përzgjodh rastësisht në këtë program. I ka të gjitha resurset, fushën më të madhe në rajon, ujë të bollshëm, pemtari e blegtori. Autostrada e përshkron mes për mes, ka aeroportin e plot mundësi të tjera. Ndaj u pas si mundësi për zhvillimin e agroturizmit për mes programit të qeverisjes për 100 fshatrat. Mirë po që nga viti 2017, kur nisi ky program, asgjë konkrete nuk është ndërmarrë. Bashkia e Kukësit u tregua korrekte në studimin dhe hartimin e projekteve zhvillimore të Shtiqnit, që nuk janë pak, por plot 72 të tilla. Por nga ana e qeverisë, edhe pse u krijua bërthama brenda Këshillit të Ministrave me një koordinator kombëtar, duket se nuk është zbritur akoma në terren, të paktën në Kukës. Banorët e Shtiqnit janë skeptik, pak nga pak po largohen edhe të rinjtë nga fshati, e duke lënë të moshuarit pa fuqi punëtore. Punën këtë vetëm pleshtë, trishë kanë shkuvë të rritë. Gjithsesi, Shtiqnin mbase do të zhvilloj vetë koha për shkak të pozitës geografike që ka. Emigrantët cilin në remitancat dhe pamje ti ka ndryshuar me shtëpi e vila bashkohore, rrugë e ndryqim, uje sisteme ujitje, kopshte e shkolla, por ende pa mundër të kryoja të për të cilën duhet të vinë turistët. Bujtinat, mini restorantet e voglat të traditës, apo edhe mini bizneset e agrokulturës dhe përpunimit. Kjo i takon politikave qeverisëse të përfshira në program e që deri më sot mbeten vetëm në letër.